Ajo u dëshmua, domethënë prapë, se tradita e mund të hollat, se nuk janë gjithçka të hollat. Ne e deshëm atë, edhe arritëm atë që deshëm. Bashkë me ilirët, me dashamirët, me gjithë. Domethënë, po ne nuk u dorëzum. Edhe maksimumin, lojtarët e gjithë stafi, për të arritë qëllimin tonë. Edhe ata e dëshmum. Aziz, pas shumë sakrificave, pas shumë vështirësive që kena pas tanë sezonin, si sezonin e kalum të parin, domethënë kur fillum, edhe të dytin, po me të dytin jemi të kënaqur ta ceki këtë, me referimin e që kemi pas, se sezonin e parë, po, të arbitrave, se sezonin e parë kena pas vështirësi shumë. Në aspekt të arbitrimit? Po, të arbitrimit, kurse në aspektin të rrugëtimit për të kadru ligën e parë, e kishmi të vështirë se ekipi domethënë ka pas shumë sfida psiqike. Se ato fizike kemi pas edhe lëndime, po ma shumë të na ka vrajt ajo psiqike, ku kemi pas disa raste ku kishim probleme për pikët e ajo ndikoje, na u dhanë pikët, pastaj na u hoqën prapë pikët. Domethënë, po ne nuk u dorëzum. Edhe maksimumin, lojtarët e gjithë stafi, për të arritë qëllimin tonë. Edhe ata e dëshmu. Po në fund, kjo ndeshje e fundit ishte shumë emocionuese, entuziaste, nuk ishit favorit në letër, ishte Besa favorit në letër, por ju ja dolët me një rezultat 2-0 dhe arritët kualifikimin. Si e pa këtë ndeshje? Shife, gjithë thonë se derbi fitohet, apo do balotazhet fitohen, por nuk luhen. Ne kishmi shpirtin ma të madh, kishmi zemrën, kishmi forcën, që e dham maksimum, e dëshirum atë me shpirt, çka deshëm të arrisim, edhe falenderoj çdo lojtar, çdo tifoz, çdo dashamir që edhe më na përkrah në atë ndeshje. Ishit një numër i madh ishte i kumanovarëve përveç ilirëve që kishte në stadiumin e Kavadarit gjatë ditës së djeshme. Po, ishte një numër shumë i madh, falenderoj gjithë ata që udhëtuan për në Kavadar. Ka qenë ëndrra e çdo kujt që klubi jonë pas 18 viteve të kthehet aty ku e ka vendin, edhe pse askush s'ka besu për këtë rrugëtim, po ja që ne si kryesia dolëm. Ishte një surprizë, të them të drejtën, pasi e gjitha ishte kur ra balotazhi me një ekip të ligës parë, ashtu siç din Besa me një klub me financa të mëdha dhe bashkimi. Ishte një tekst nga televizioni jonë Tradita kundër milionëve, por ja që dul që Tradita fitoi këtë duel. Dëshmoi ai teksti juaj që e postuat atë ditë edhe ajo u dëshmua domethënë prapë se Tradita e mund të hollat, se nuk janë gjithçka të hollat. Duhesh të kesh zemër, të kesh shpirt, ta dëshirosh atë që e do edhe ta arrish. Edhe duhesh të luftosh për atë që e do. Ne e deshëm atë edhe arritëm atë që deshëm. Bashkë me ilirët, me dashamirët, me gjithë.